Më njëherë për ty pra tek Qemal Stafa për të intervistuar pra edhe kapitenin e kombëtares Lala. Po ande, jam me kapitenin e kombëtares Alti Lala. Lala, më mbroma, e nisëm me një barazim këtë eliminatore, mbyllim me një barazim me Rumaninë, nuk flasim fillimisht për këtë ndeshje të sotme pra. Nuk e di, ndoshta pa diçka pozitive në këtë ndeshje të sotme përveç rezultatit ndoshta që mund të linte, mund të humbisim dhe mund të fitonim ndoshta. Them se po, Mifel, me që ishte dhe ndeshja e fundit, ne vinim pas 4 humbjesh, skuadra të rëgoj karakter sonde, u mundum gjithë nga fillimi dhe në fund tishim të organizuar në brojtje dhe kryojme dhe shanse për para. Natyrisht, Rumania është një skuadra shumë e mirë, shumë teknike, ishe vështirë t'i vëshë në presion gjatë gjithë kohës. Ne patëm disa rast, natyrisht nuk është e thënë që ky barazim ishte rezultati optimal, por një mbyllje e këndshme për ne. Skela pak më parë ndoshta theksoi faktin që gabimi u bën Luksemburg. Ndoshta nuk duhet flasim fare për ndeshjet e tjera, i vetmi gabim që u bë ishte në Luksemburg, ku sot ne mund të luanim në përvendën e tretë madje. Natyrisht, atë gjë e dim, ajo për fat keq nuk thet më ajo lojë. Nga gabimet do të mësojmë. Them se me këtë ndeshje pak a shumë e korrigjum disi këtë gabim që bëm Luksemburg. Lala, kjo është ndeshja, kjo ishte ndeshja juaj e fundit, apo jo? Ndeshja zyrtare e fundit? Ndeshja zyrtare e fundit, tash në dorë do bëhet një ndeshje. Dhe kundër Azerbajxhanit. Them se mund tjetë ajo ndeshja e fundit, po ndeshja eliminatore e fundit ishte kjo e sot në. Zyrtarja, pra. Zyrtare, po. Lala, du të mi dhënë komplimentet maksimalit pak të nesit, si dashamirës sportit, me thonë, si specialistat sportit, njëri që kontribon dhe ka kontribuar dhe ka, po të shikosh të ndeshën e soqme 90 minuta, normalisht në këmët e Lalës, që është me i moshë relativisht me vjetë male, me të vërthet në lam bresa, shikoj ato ndëhyre të fundit, ato ndëhyre që janë shumë pozitivi, që i dhanë një performansë dhe surmit, veprimet me të vërthet me vjetë shumë signifikative. Unë vëtëm komplimente mund të japë ti njërit, që është shumë i sakrifizës, njëri që ka bërë të faktën për mua është nga figurat më të spikat me të ekipit tonë kombëtar, njëri me fjalë me shumë bon sens, njëri me ka ekuilibër të jashtëzakonshëm, edhe mënyra komunikimit të çdo gjë me fjalë Lala për mua është super, nga të gjitha drejtimet. Faleminderit profesor, ishte shumë sakrificës, njëri që luan shumë thjesht, njëri që unë mendoj që sot nuk do ta shtyrshe me maksimumin e të paktën nga ana fizike, e pashë edhe në fundin e lojës nuk patëm i fjalën, rendimenti ishte shumë i lartë. Absolutisht, Lala, ndoshta ka drejtë edhe profesori që fitet me superlativa për ju, absolutisht që e meritoni. Megjithatë, do doja diçka nga ju, vërtet largoheni nga përfaqësuesja kombëtare, kushini si zëvendësuesin tuaj ndoshta tani në këtë përfaqësues. Po, atë gjë më bë edhe kjo pyetje në konferencë shtypi, atë gjë do ta vendosi trajneri, them, shpresoj edhe Lila. Po, kontributi juaj nuk është se mbaron, vërtet mbaron në fushën e lojës, po ju do jeni prapse prap një prej kuqezive. Natyrisht, zemra ime rref në ngjyrë të kuqe, as bëhet fjalë fare. Unë me mundësitë që mund të kem do mundohem ndihmoj gjithmonë kombëtarin shqiptare. Kam kaluar një kohë shumë bukur me shumë trajnerë, falenderoj gjithë trajnerët, tifozët, dashamirësit, familjen që më kanë ndihmuar gjatë gjithë këtyre viteve dhe shpresoj që një ditë të arrijmë qëllimin, kualifikohemi për botror ose për evropian. Lala, e pyeta trajnerin kush është për sa i takon ndoshta të ardhmes ti, nuk e di ende. Por ju s'u ishte më mirë që vazhdonte profesionistja jonë me një trajner të tillë. Nuk e di, ju keni patur edhe trajner të huaj të tjerë gjatë gjithë kësaj kohe, por kam përshtypjen ndoshta ja vlen që të vazhdohet të njëjti apo ndoshta shikon larg kushën nga kombëtar. Jo, absolutisht jo. Trajneri kush është e njeh tashmë shumë mirë skuadrën. Njef edhe lojtarë të ri dhe ai them ka potencial pra për t'japi për kombëtarin tonë dhe tash si do vendoset ajo natyrisht nuk jam unë ai që vendos ose që kam ditë. Jo, nuk e thash për vendoset, si e shikon, është mirë që të vazhdojmë me trenerin apo? Them se po, pse jo, më fal. Unë do të i bëhe një pyetje Albanit, para se të mendoni të ishni kuzhën, mendoni që ndo kush do të zëvënsoj kuzhën, kjo është më tepër e rëndësishme. Që ose keni vendosur, ka vendosë federata, presidenti për të lërguar kushën, kush është njëri që do të marrë e kimi tonë komtarë. Në njërës që një tani aktualisht kushën, nuk e një ka njëri tjetër. Vidë di kush tjetër, i huaj, të filloj prap nga e para, do më të një të ishte në fjallë punë arëgjuar kotë.
Them se po. Shpresoj që ai mund të rinovoj kontratën, edhe ja është kohë tash, janë disa ndeshje miqësore, deri atëherë duhet kohë për të vendosur edhe them se së shpejti duhet vendoset kjo gjë që të ketë dhe një kontinuitet gjatë këtyre viteve të tjera që të ardhshme. Okej, Lala, faleminderit. Faleminderit.